besoni ju tek Zoti? Po. A besoni tek Biriti? Mos harroni çfarë tha Jezusi, më dëgjoni me kujdes. Unë dhe Ati jemi një. Dhe nëse ju nuk besoni që Jezus Krishti është Zot, atëherë ju nuk besoni tek i vetmi Zot i vërtet. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Për gjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ju ftojmë të ndiqni. A është Jezus Krishti Zot? Çfarë mendoni për Jezus Krishtin? Kjo është përgjigja më e rëndësishme që do t'ju duhet të jepni. Nëse ju mendoni se ishte njëri, thjesht një njëri, që nuk është asgjë tjetër, atëherë ju një ditë do të rënditeni shumë. Kush është ky person i quajtur Jezus Krisht? Shumë njerëz besojnë tek Zoti, dhe ata e thonë që besojnë, por Jezusi është histori më vete për ta. A i është vetëm një nga profetet ose mësuesit e tjerë që shkojnë nga donë për botë në kohën e tij, dhe foli për gjërat e tjera për të cilat njerëzit mund të jenë të interesuar dhe shëroj disa prej tyre. Por për ta, Jezusi nuk është as pak i rëndësishëm, Perëndia është i rëndësishëm. Kjo është mënyra se si mendon bota. Dhe unë duhet t'ju pyes se çfarë mendoni ju? Çfarë mendoni ju për Jezus Krishtin? Pyetja më e rëndësishme të cilës duhet i përgjigjeni ndonjëherë. Dhe te ungjilli sipas Gjonit, na jepet një tablo e Jezusit ndryshe nga vendet e tjera në shkrim. Dhe kështu shpeshherë njerëzit e lexojnë këtë dhe thonë, po unë e besoj këtë dhe atë tjetërën. Por pyetja është se çfarë besoni në të vërtetë për Jezus Krishtin? Dhe përgjigja është që Jezus Krishti është Zoti. Basi ju po thoni, pa dalje, unë nuk e besoj që është Zot, unë besoj që ai mund të jetë profet, jo. Ai është Zot dhe duhet t'u tregoj sepse është Zot. Sepse të gjitha provat që duhen janë në fjalën e Perëndisë dhe ju mund të qëndroni te ungjilli sipas Gjonit nëse dëshironi. Ai është gjithçka që premtoi të ishte. Dhe ai është Zoti. Hapini Biblat tek Gjoni kapitulli 1. Dhe mund të lexojmë një listë gjatë vargjesh, por do të lexojmë vetëm 5 vargjet e para të ungjillit, sipas Gjonit, sepse ai i përgjigjet kësaj pyetje pikërisht në ungjill. Dhe do t'i përgjigjemi kësaj pyetje. Në fillim ishte fjala. Dhe fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Ai i fjala ishte në fillim me Perëndin. Të gjitha u bën me anë të tij. Dhe pa atë, nuk u bë asë edhe një nga ato që janë bërë. Në të ishte jeta, dhe jeta ishte drita i njerëzve. Dhe drita ndrit në errësirë, dhe errësira nuk e kuptoi. Kush është Jezusi? Në fakt, duhet që të mendojmë seriosisht për këtë, sepse përjetësia juaj varet nga jo që mendoni për të. Shumica thonë, e po, për sa kohë që besoj tek Zoti dhe përpiqem të bëj një jetë mirë, këto gjëra mjaftojnë. Nuk është kjo ajo që na mëson fjala e Zotit. Ndaj duhet ta mendojmë në këtë këndvështrim dhe të përgjigjemi pyetjes kush është ai. Dhe unë do të filloj të bëj 4 pyetje që janë pyetje të pranueshme dhe për të cilat duam një përgjigje. Ne po i përgjigjemi pyetjes kush është Jezus Krishti dhe pyetja e parë është kush tha Jezus Krishti se ishte? Kush tha ai se ishte? Jezus i tha te kapitulli 10, vargu 14 i Gjonit, dhe unë do t'ju jap të gjitha referencat që të mund t'i mbani mend. Jezus i tha, unë jam bariu i mirë, dhe i njoh delet e mia dhe ato më njohin mua. Pra, Jezus i tha, unë jam bariu i mirë. Së dyti, Jezus i tha, unë jam dera e deleve. Te Gjoni kapitulli 10, vargu 7, nëse dikush hyn nga dera, ose në përmjet meje, a i du të shpëtohet. Gjoni kapitulli 10, vargu 9. Jezus i tha, unë dhe Ati jemi një. Më dëgjoni.
Kush më sheh mua, sheh atë që më dërgoj mua. Tek Gjoni kapitulli 12, vargu 25. Dhe më pas, tek Gjoni kapitulli 8, vargu 12, Jezus i tha, unë jam drita e botës. Kush më ndjek mua, nuk do të ecë në errësirë, por ai do të ketë dritën e jetës. Më pas, në kapitullin 14 të Ungjillit sipas Gjonit, vargu 6, Jezus i tha, unë jam udha, e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Pra, këto janë ato që Jezus i tha për veten, dhe të gjitha vargjet janë të cituara nga Jezusi. Kjo është ajo që ai tha për veten. Kështu, ne ju përgjigjem pyetjes kush tha Jezusi se ishte. Pyetja e dytë është kjo, a ishin veprat e tij të përputhshme me atë që Zoti është? Ne po përpiqemi të mësojmë se kush është Jezusi. Pra, a ishin veprat e tij të përputhshme me atë që Zoti është? Tek Gjoni kapitulli 8, vargu 29, Jezusi tha, unë bëj vazhdimisht qërat që i pëlqejnë Atit. Askush nuk mund ta thotë këtë përveç Jezusit. Bëj vazhdimisht gjërat që i pëlqejnë Atij. Një varg i dytë është Gjoni 10, vargu 10, ku Jezusi tha, unë kam ardhur që ata të kenë jetë e ta kenë me bollëk. Kjo është pa dyshim në përputhshmëri me atë që Zoti është. Për shembull, vini re mrekullit që ai i bëri, ai ushqeu 5000 vet. Ai shëroi të smurët, ringjalli të vdekurit, ai eci mbi ujëra. Mendoni për të gjitha gjërat e mrekullueshme që ai bëri. Ndaj kur pyesim kush është Jezusi, ai është padyshim një mrekullibërës, por është edhe më tepër se kaq. Sepse një nga gjërat që ai bëri dhe që shkaktoi te farisejnë dhe saduceinët urrëti dhe zemrim absolut ndaj tij ishte që foli dhe ju referua atyre kur ai fali dikë nga mëkatet e tij. Kush mund të falë mëkatet? Po flasim për atë që ai është. Çfarë është e përputhshme me atë që Zoti thotë se ai është? Më pas, askush nuk e merr dot jetën e tij. Dëgjoni pak nga Gjoni kapitulli 10, vargu 18. Askush nuk mund ta merrte jetën prej tij. Ai kishte autoritetin ta linte jetën e tij. Ai tha, kam pushtet ta lë dhe kam pushtet ta marr përsëri jetën. A është e përputhshme me atë që Zoti është? Po është. Në kapitullin 6 të Gjonit, vargu 38, Jezusi tha, sepse unë kam zbritur prej qiellit, jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e atij që më ka dërguar. Pra pyetja është kjo, a ishin këto vepra të përputhshme me Perëndin? Të gjitha veprat ishin. Ne po i përgjigjemi pyetjes. A është Jezusi Zot? Deri këtu ne duhet pranojmë që Jezusi është. Askush nuk do t'i ndiqte këto nëse nuk do t'ishte Zot. Gjë e tretë që dua të vini re është kjo. Cila ishte marrëdhënia e tij me Perëndin At? Ne po flasim për Jezusin si Perëndi. Cila ishte marrëdhënia e tij me Perëndin At? Mos harroni, tek Zanafilla kapitulli 1, vargu 26, ai tha, "Le ta bëjmë njeriu sipas shëmbëlltyrës son." Kujt i referohet në shumës? Pa dyshim që jo engjëjve, engjëjt nuk janë krijues. As djalli nuk është, le ta bëjmë njeriu sipas shëmbëlltyrës son. Perëndia At, Perëndia Bir dhe Perëndia Frymëshin, tre personat e Trinisë që përbëjnë Perëndin. Kjo është ajo që shkrimi na mëson. Tek Gjoni kapitulli 10, vargu 30, Jezusi tha, unë dhe Ati jemi një. Dhe ai tha këtë në kapitullin 8, po të më njihnit mua, ju do ta njihnit edhe Atin tim. Dhe kur lexoj kapitullin 14 të Ungjillit sipas Gjonit, aty gjej shumë vargje që do t'i shohim, por le të ndalemi pak tek vargu 16 i kapitullit 14. Jezusi tha, dhe unë do t'i lutem Atit, dhe ai do t'i jap juve një ngushëllues tjetër. Fjala tjetër në greqisht është allos, që do të thotë njësoj, njësoj si ai. Dhe unë do t'i lutem Atit, dhe ai do t'u jap një ngushëllues tjetër, që do të qëndrojë përgjithmonë me ju. Në këtë varg janë të tre personat e Trinisë. Pra, kush është Zoti? Është Perëndia At, Perëndia Bir dhe Perëndia Frymëshin, dhe do t'u tregoj se pse kjo është e rëndësishme. Ai thotë, frymën e së vërtetës, që bota nuk mund ta marrë sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju. Për shembull tek Gjoni kapitulli 1 vargu 1. Në fillim fjala, pra që ishte Jezusi,
Ai ishte me Zotin dhe shkrimi thot fjala ishte Perëndi. Dëshmia e Gjonit tregojnë që Jezusi ishte Perëndia në një trup njeriu. Perëndia Atë, Perëndia Birë dhe Perëndia Frymë e Shenjtë. Fryma e Shenjtë vjen pas ringjalljes, por janë tre persona të Trinisë. Dua ta përsërisë edhe një herë, dua t'ju tregoj sepse kjo është e rëndësishme. Më pas ai thot te Ungjilli sipas Gjonit kapitulli 1 vargu 3, se ishte krijues bashkë me Atë. Të gjitha u bën me anë të Tij dhe pa Atë nuk u bë as edhe një nga ato që janë bërë. Pra Jezusi thot se ai ishte krijuesi. Pa prisni pak, Biblia thot se Perëndia krijoi po, Perëndia Atë, Perëndia Birë dhe Perëndia Frymë e Shenjtë. Dhe ne kemi tre personat e Trinitetit ta bëjmë njeriu sipas shembulltyrës sonë. Dhe më pas, vini re për shembull tek letra e Kolosianëve kapitulli 1. Dëgjoni se çfarë u thot Kolosianëve Pali për Jezusin. Në kapitulli 1 të letrës drejtuar Kolosianëve, dëgjoni se çfarë tha ai. Ai tha për shembull këtë në kapitulli 1 vargu 14, në të cilën ne kemi shpengimin me anë të gjakut të Tij, faljen e mëkateve tona. Dhe më pas ai thot, ai Jezusi është shëmbëllimi i Perëndisë të padukshëm i paralindur i çdo krijese. Sepse në të u krijuan të gjitha, ato që janë në qiej dhe ato mbi dhe, ato që duken dhe ato që nuk duken, prone, zotërime, principata dhe pushtetet, të gjitha janë krijuar me anë të Tij dhe ndaj Tij. Ai është përpara të gjithave dhe të gjitha që ndrojnë nëpërmjet Tij. Kështu dëshmia e apostullit Paul është e njëjtë me dëshminë e Gjonit. Tani lejohemi të tregoj pse kjo është kaq e rëndësishme. Në mendjen e botës ka një Zot. Në mendjen tonë e dim që kemi Perëndin Atë, Perëndin Birë dhe Perëndin Frymë e Shenjtë. Ndaj kur ju flisni miqve tuaj për Perëndin, ata thonë unë besoj tek Zoti. Dhe në mendjen e tyre ka një Zot diku atje. Por ai është kaq i largë dhe kaq i huaj, kaq i paimagjinueshëm dhe kaq i papërshkrueshëm, sa është thjesht një pikë e madhe frymërore e një lloji të caktuar diku atje. Dhe njerëzit i kushtojnë pak vëmendje. Por ata mund të thonë se besojnë në Zot. Por cili është emri i Tij? Po nuk e di. Por çfarë lloj Zoti është ai? Ai është Zoti. Tani dëgjoni këtu. E shikoni, nëse ai është diçka e padukshme diku atje që njerëzit besojnë, diçka që nuk mund ta përshkruajnë, që është ndryshe nga njerëzit, të cilit ata i luten, çfarë do që të jetë ai, kur ata futen në të lashe, por ai është diku atje. Dhe kur njerëzit kanë frikë, e kërkojnë Zotin. Dhe nëse pyesni dikën nëse beson tek Zoti, po unë besoj tek Zoti, përshkruaj atë, po ja ti e di, nuk mund ta përshkruaj atë, por unë besoj tek Zoti. Dhe kështu kur mendoni për atë që bota mendon për Perëndin, ai është një pikë e madhe frymërore diku në hapësirë dhe ata nuk duan që ai të jetë aq personal sa të duhet t'i japin llogari atij. Kur mendoj për njerëzit për shembull që nuk e pranojnë Jezus Krishtin si shpëtimtarin e tyre personal, ata nuk besojnë se janë të nënshtruar ndaj Tij. Dëgjoni, ata duan një Zot që nuk është aq personal dhe kur mëkatojnë të mos ndihen keq për mëkatin. Kur ju e hiqni Jezusin nga lista, kur hiqni Frymën e Shenjtë, ju nuk mund të keni të vetmin Zot të vërtet pa Birin dhe pa Frymën e Shenjtë. Dhe kështu duhet i bëni vetes këtë pyetje. A beson ti tek Zoti? Po. A beson tek Biri i Tij? Mos harroni çfarë tha Jezusi, më dëgjoni me kujdes. Unë dhe Ati jemi një. Dhe nëse ju nuk besoni që Jezus Krishti është Zot, atëherë ju nuk besoni tek i vetmi Zot i vërtet. Ose besoni që Jezus Krishti është gënjeshtar. Dhe nëse ai është gënjeshtar, po Perëndia, mbase ai nuk ekziston. Nëse ju nuk besoni konceptin biblik dhe të vërtetën për Perëndin, ju përfundoni të pështjelluar. Dhe një nga arsye pse njerëzit nuk duan të besojnë tek Jezusi, është ideja e të qenit personal. Ka shumë vargje për Jezus Krishtin. Unë dhe Ati jemi një, tha ai. Jezusi tha, nëse më keni parë mua, ju keni parë Atin. Pyes veten se çfarë ndodh me këtë Zot të paqartë, të papërshkruar dhe të padukshëm, diku atje, që ka qenë në prapaskenën e jetës suaj gjatë gjithë jetës dhe tani që jeni në shtratin e vdekjes, ju mendoni pse do të takoj këtë Zot. Miqtë e mi, bëni mirë ta njihni Jezusin para se të vdisni. Sepse nëse i vetmi Zot që keni, nëse i vetmi Zot që ju keni,
është i papërshkrueshëm, jo Zoti biblik, atëherë nuk keni Zotin e vërtet. Ndaj dua që të mendoni për këtë gjë. Pse tha ai që erdhi në botë? Dhe përgjigja e tij ishte: Jezusi erdhi në botë që njerëzit të mund të kenë jetë e ta kenë atë me bollëk. Ai erdhi për një qëllim specifik, vini re të gjithë jetën me tij. Jetën që Jezusi jetoi. Çfarë ka Jezusi që ju nuk e pëlqeni? Dëgjoni, shumë njerëz duan një Zot që do t'i qetësoj ata, që do të bjerë në një mendje me ta, që nuk do t'i ndëshkoj, që nuk do t'i mbaj zgjuar natën dhe që thjesht nuk do të ngatrohet me punët e tyre. Ata duan një Zot personal për përfitimin e tyre, i cili u përshtatet atyre, që i ndihmon ata të marrin ata që duan në jetë, por që të mos i japin kurfarë llogarie, por Perëndia nuk është i tillë. Ju mund të keni një Zot, por nëse ai nuk është një Zot që përputhet me atë që sapo lexuam në fjalë, që është fjala e Zotit, atëherë nuk keni të vetmin Zot të vërtet. Kush është ky Zot ku ju besoni? A është i vërtet? Nëse nuk është Zoti i Biblës, Jezus Krisht, nuk keni Zotin e vërtet. Është imagjinata juaj. Ju thoni, po për 1 milion njerëzit e tjerë në përbot, edhe ata kanë imagjinatën e tyre. Dhe dëgjoni, Biblia e ka treguar shumë qartë këtë. Edhe gjoni që eci me Jezusin, dishepulli që vdiqi i fundit, më i riu nga të gjithë ata. Kur shkroi Ungjillin, e shkroi atë i frymëzuar nga Perëndia i plot fuqishëm, për të na përshkruar në mënyrë shumë intime dhe të bukur se cili ishte Jezusi dhe si ishte ai. Mënyra e vetme se si ju mund të keni një marrëdhënie me të është duke i kërkuar atij t'ju falë mëkatet dhe duke ia dorëzuar jetën atij. Ju duhet t'i besoni atij. Për sa kohë që keni një marrëdhënie personale me një Zot, që nuk merret me ndërgjegjen tuaj, që nuk ju mërzit kur shkelni kurorën ose kur jetoni në mëkat, deheni dhe bëni gjërat si këto në jetën tuaj, për sa kohë që ai nuk ju mërzit, nuk është Zoti juaj. Por unë do t'ju them një gjë. Do të ketë vdekje, do të ketë edhe një gjykim, do të jepni llogari, por e gjeni dot se kujt? Jezus Krishtit, biri të Perëndis. Prandaj dua të kuptoni se keni nevojë t'ia dorëzoni atij jetën tuaj, këtu dhe tani, sepse ai është Zoti. Më pas, dëgjoni se çfarë thuhet tek Gjoni 3:16 që e dini mjaft mirë. Sepse Perëndia e deshi aq botën sa dha birin e tij të vetëm lindurin që kushdo që beson në të, të mos u mbas por të ketë jetën e përjetshme. Por në këto çaste në jetën tuaj, çfarë lloj marrëdhënie keni ju me Jezusin? Sepse fjala e Perëndis dëshmon që Jezus Krishti është Zoti që erdhi në mish. Dëgjoni këtu, kjo është një shpalosje madhështore e Zotit të shenjtë. Ai nuk mjaftua për ta dhënë të vërtetën nëpërmjet profetëve, duke filluar nga Mojsiu dhe të gjithë gjërat që ndodhen me profetët e tjerë, por ai dërgoi edhe Jezusin të vinte në mish si njeri, që të tundohej nga djalli, por që të bënde gjithë ato mrekulli në mënyrë që njerëzit të mos kenë justifikim për të mos e besuar atë si birin e Perëndis. Ky është një shembull i dashurisë madhështore të Zotit për ne. Ai erdhi në këtë botë i motivuar nga dashuria. Dhe ju thoni, e po e di çfarë, unë nuk e di nëse e besoj që Zoti është aq i rëndësishëm, e shikon këtë kur të vdesësh. Dhe personi i vetëm që do të jetë i rëndësishëm për ju nuk është mjeku juaj, ai nuk mund t'ju mbajë më në jetë. Nuk është familja juaj, sepse ju do t'i lini ata. Personi i vetëm që do të ketë rëndësi është Jezus Krishti. Personi vetëm që do të ketë rëndësi është Jezusi, sepse vetëm ai mund t'i falë mëkatet. Vetëm ai mund t'a shkruaj emrin tuaj në librin e jetës së qengjit. Vetëm ai mund t'ju kalojë nga kjo jetë në parajsë. Ju mund të keni gjithçka tjetër që doni në këtë botë. Të gjithë mendojnë se jeni fantastik, ju keni gjithë pushtetin, i çfarë do lloj qoftë ai, por nëse ju nuk keni Jezusin, nëse dikush nuk lind përsëri, nuk do ta shohë mbretërinë e Perëndisë. Kjo do të thotë se nëse ju nuk keni një marrëdhënie frymërore me Jezusin dhe nuk e pranoni atë si shpëtimtar, ju do të jeni të humbur. Kush është Jezusi? Perëndia, Perëndia Birë dhe Perëndia Frymëshenjtë, një person i Trinitetit.
Kur ai tha ta bëjmë njeriu sipas shëmbëlltyrës tonë, për kë kishte fjalën Perëndin Atë, Perëndin Birë dhe Perëndin Frymëshenjtë? S'ka asgjë që ne të kemi nevojë që nuk është në fjalën e Perëndisë. Ai i përgjigjet të gjitha pyetjeve për të cilat duam përgjigje. Nëse një person nuk beson tek Jezusi, por ka një Zot, mbajeni shënim. Nuk ka, dëgjoni, kjo tregon diçka për Jezusin që ndërhyn në stilin e jetës së tij, diçka rreth Jezus Krishtit që ngacmon ndërgjegjen e tij. Diçka rreth Jezusit që kërkon diçka për ti që ai nuk dëshiron ta jap. Diçka rreth Jezusit që kufizon mënyrën e tij të jetuarit. Ndaj ai thot: "Unë besoj tek Zoti, por mos më kërko që ta përkufizoj. Mos më kërko ta përshkruaj atë. Nuk është puna jote. Unë besoj tek Zoti, ti ke Zotin tënd, unë kam timin." Por kështu do të vdisni me Zotin tuaj dhe do të pendonin që refuzuat Jezusin si shpëtimtarin tuaj. Ai është shpëtimtari i vetëm. Le të mendojmë për diçka për pak çaste. Le ta shikojmë kështu, ta zëmë se Jezus Krishti nuk është Zot. Atëherë nuk kemi asnjë siguri për jetën pas vdekjes. Ringjallja e Jezus Krishtit është siguria jonë e vetme madhështore e jetës pas vdekjes, dhe ne do të përjetojmë ringjallje. Pra kur njerëzit nuk besojnë tek Jezusi, unë u bëj këtë pyetje: çfarë do të bësh kur të vdesësh? Ku do të shkosh? Çfarë do të ndodh me ty? Her pas here do të dëgjoni njerëz që thonë: "Po thjesht do të zhdukem." Nuk do të zhdukesh. Mbasi të pëlqen të zhdukesh, por nuk mundesh. Çfarë do të ndodh me ju kur të vdisni? E po nuk e di. Nuk mendoni se është e rëndësishme të mësoni çfarë duhet të bëni? Është caktuar që njeriu të vdesë një herë dhe më pas vjen gjyqi. Ju duhet të dini se çfarë do të ndodh. Nuk keni pse të dini të gjitha detajet, ajo që duhet të dini është kjo: që Jezusi premtoi jetë të përjetshme për ata që e pranojnë atë si shpëtimtarin e tyre. Më dëgjoni këtu. Nëse Jezus Krishti nuk është Zoti, ne jemi të gjithë të pa shpresë dhe pa rrugdalje në këtë jetë. Por Jezusi është Zot, dhe dëgjojni këtë. Jezusi është Zoti, gjithçka që ai tha, gjithçka që bëri, ka rezultuar në falje të mëkateve në dhuratën e jetës së përjetshme dhe parajsa e shtëpia jonë. Ka veç një Zot. Dhe nëse dikush ju pyet kush është Zoti? Zoti është Jezusi. Zoti është Ati, Zoti është fryma e shenjtë tre personat e Trinisë. Ndaj Jezus Krishti u tha atyre: "Për t'ua bërë të qartë, unë do të iki. Dhe nëse unë do të iki, do të dërgoj ngushëlluesin për ju, frymën e shenjtë. Ai do të jetë në ju, me ju dhe mbi ju." Dhe kështu çfarë ndodhi? Jezusi u ringjall së vdekurish. U foli dishepujve të vet, dhe ditën e rrëshajave dërgoj frymën e shenjtë për të bërë çfarë? Për të na nxitur që të gjithve, që jemi të shpëtuar, që të jetojmë një jetë të përëndishme. Ai nuk na la ne. Pa mendoni pak se sa i kujdesshëm ishte Perëndia. Nuk mjaftoi që ata e panë atë të este me ta, por duhej që fryma e shenjtë të jetonte brenda tyre. Ai thotë se jemi vullosur me frymën e shenjtë të premtimit, ditën e shpengimit. Nëse ju nuk keni Jezusin, çfarë keni? Ju thoni: "E po kam Zotin tim." Lejoni të pyes, ma përshkruani pak Zotin tuaj. Ju a them unë si e përshkruani ata. Ju e përshkruani në atë mënyrë që i përshtatet asaj që ju doni, asaj që ju shpresoni. Por ju nuk mund ta përshkruani me fakte, me të vërtetën. Zoti juaj është një Zot i rrem. Zoti juaj nuk ekziston nëse Zoti juaj nuk është Jezus Krishti, shpëtimtari, Zoti dhe Perëndia ynë. Amen. Dhe lutja ime është që ju të jeni të sinqertë. Nuk po tregojmë kritik, thjesht po them ja e vërteta. Nuk mund ta mohoni të vërtetën, gjithçka kemi thënë është e vërteta. Dhe pyetja është: çfarë do të bëni me të vërtetën? Ju keni dy zgjedhje: ta pranoni ose ta mohoni, dhe të ndiqni shtekun tuaj duke lënë pas çdo gjë që keni dëgjuar. Ju do të pendoheni për gjithë përjetësinë nëse nuk merrni një vendim. Dhe lutja ime është që ju të mund të thoni: "Po, ajo që ke thënë është e vërtetë. Unë besoj se ajo që ke thënë është e vërtetë."
dhe me besim e pranoj Jezusin si shpëtimtarin tim personal, si Zotin e vetëm të vërtet. Ja dorëzoj ati jetën time, dhe do të asho të veproj në jetën time. A i do të bëj një punë madhështore në jetën tuaj. Dhe të gjithë ne që jemi besimtar, mund të dëshmojmë që Jezus Krishti, jo vetëm është biri Perëndis, por që kemi edhe frymën e Zotit dhe atin ton që është Perëndi. Kjo është lutja jonë për ju, që jeta juaj të ndryshohet në mënyrë radikale, duke besuar fjalën e Perëndis, që Jezus Krishti erdhi në këtë botë, dorëzoi jetën e tij në kryq dhe kështu bëri të mundur që ne të jemi të falur. O Atë, të jemi shumë mirënjohës, që nuk na le në dyshime, në pyetjet tona, ose ëndra, apo frikë, ti na dhe ne një përgjigje shumë të qartë për pyetjen se kush është Zoti. Dhe unë lutem që çdo person që dëgjon këtë mesazh të jetë aq i sinqertë sa të hetoj jetën e vetë, sistemin e ti të besimin, atë që beson në të vërtetë, dhe se ku e ka vendosur besimin për të ardhmen e ti. Lutem që shumë njerëz të kthehen nga besimi i rrem dhe të pranojnë Jezus Krishtin si shpëtimtarin e tyre personal. Për të gjitha këto lutem në emrin e Jezusit. Amen.